Pak e vështirë të mendosh se ka një gjë që nuk shkon tek një bashkëpunim me Selvana Gjatës apo Dhurata Dorës, që duhet thënë janë dy nga artistet që nuk kanë hedhur asnjë hap të gabuar vitet e fundit në muzikë, me këngët bashkëpunime dhe zgjedhjet në karrierë. Megjithatë, ka diçka që nuk shkon tek kënga Gajde. Nuk e dim nëse është diçka që u ka shpëtuar, gjë që nuk e besojmë se sidomos Selvana tekstet i ka pikë të fortë, por paradoksi vjet re në pjesën e refrenit ku thuhet: "Lem rehat se po pi, e nuk o tumani, lem rehat se po pi për ty." Me pak fjalë, doni që ky djalit ju lë rehat se nuk ju andjen për të. Atëherë pse jeni duke pirë për të? Po ashtu edhe fakti që Elvana thotë që në fillim që nuk ka më Gajle, pra nuk i intereson më e më pas vazhdon të flas dhe të pi për këtë djalin se po largohet. Po ashtu edhe Dhurata që pasi kanë folur gjithë këngën për të thotë nuk je special. Nëse keni bërë një këngë për të, duhet të jetë edhe pak special. Gjithsesi tani e kemi idenë, ajo që nuk shkon është thjesht një përplasje mendimesh e vogël, por që nuk do të habiteshim që në fakt kënga ishte pikërisht për këtë, për paradokset e ndjenjave me dikë që po na largohet. Nuk i dihet asnjëherë, edhe pse në fakt duhet thënë, vetëm një ditë pas publikimit të kësaj këngë, Gajde po kthehet kudo në hit.